Ndërko, dita e premte dhe fundjava do të sjellë dhe ndryshimin e situatës termike, duke sjellë rritje të temperaturave dhe të ngrohtë. Megjithatë, do doja të thoja që mos i hiqni xhupa të paktën deri në datën 15-16 prill. Duhet patjetër të jetë një xhupë edhe pse jemi në pranverë, ne kemi thënë që në kryetherës që do kemi një pranverë tipike si ajo e viteve 90. Ne mori hakun dimri i janarit. Që s'kishim dimër në janar, na e kaloi deri me 15 prill. Po. Po. Ka një zgjatje të dimrit. Edhe vendet e rajonit do jenë kryesisht me rreshje dëbore që nga nesër deri ditën e enjte. Rreshjet megjithëse do jenë sasi të pakta, temperatura do jenë të ulta, madje në Kosovë do kemi edhe vlera minus 4, vlera tipike dhe megjithëse tipike të ftohta dimri dhe maksimale rreth vlerës 9 apo 10, minus 2, minus 3 Maqedoninë e Veriut dhe maksimale deri në 11 apo 12 gradë. Do ta përkufizoja një javë tipike dimri që nga e marta dhe deri të enjte, dhe më pas e premtja dhe fundjava fillojnë gradualisht të futen situatës së pranverës. Prilli në përgjithësi është parashikuar që të jetë i pasur me rea vështirë dhe reshje, pra do të kemi prezente pothuajse gjatë gjithë prillit, do kemi më pak ditë me diell dhe më shumë ditë me vranësira dhe me reshje. Temperaturat do të jenë relativisht të ulta në pjesën e parë. Pas datës 15 do kemi një ndryshim total të situatës termike. Mirë, Lajda, do mësohemi me këto ndryshime, me këtë ftohje të motit. Të falenderojmë edhe javë të mbarë. Faleminderit, Lajda. Me diell, me diell. Faleminderit.